Hey, what was it? All the lint. Take the water? Stretch out the ball. Se morë? Morë duhet me ta. Se morë? Kur të fëm diçka në lokal me ndihmë, veç rrëmë se të lëfu që kam të konë mu, së ma pjatë e në për mu, e këtu qenefin e pastron. Ashtes të morë? Qenefin e pastron, po që këtë qenef mas pastrimit një qena orë në gjëtë. E qa artist, po këtë po përne unë atëhen, artist një qene pasatar unë rogër, ha? Dura në mojë fëmi. Pa që njështë mojë kur i bërë e tjata fëmi. Po me fjama që asë, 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 asë. Qa do vedi me dikëtej? Bekimin të thirë. Kur? Pak ma e rëta rusha më thirë në telefon të atë ka thirë baba. Rëmë po se po thirë shpulla shpulla pa më sa thirë. Qyrë në një shmoj që e... Qa kërri... Jelo... Qyrë një shmoj që e... Qa kërri të na na... Perfect. Ah, më babën, do me thonë, bikimin se pasi këto, a? Jo, unë të këmësi në telefon, jo baba. Po, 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 këmë këtirëm, këtë thonë që baba për të pretë dhe për të pretë në zyre. O, unë e kam një ofertë për ty. Ofertë. Seriozisht e kam? Po, të farë ofertë e nga rush? Ofertë për punë. Në ardhë dhe me punu në marketing këtë të. Po, dhe, së, te një njerës, njohen, edhe thashtë ta e marrë dikon tjetër, ma mirë me të marrë t'i, ha? Ha, rrushë e vërtetë, unë e një, ne jëmë pak i thashtë, ma t'i në në të rrëtë. Ashtë edhe një problem, me ma mirë, mësë, me dhe lëbim në t'i, edhe ka nevoj edhe, ashtë ta i kap me do flamë në t'ashtë në t'jo. Në t'ja ma i lehi që marrë t'i fatullani, e t'i... Edhe, ku kështë t'u kanë zuash një problem, është punë e lokalit, unë e kom lokalin, duhet atë të primës. Që të e kam edhe planin e biznesit? Kuk, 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 Orhani në thira vesh më për pun me orë... Kre e ti mora vesh më. U shumë më thëmë bërë? Qa kalin do nana i e o... Qa më bërë me kërë? Qa shka për që kërë që do? Qa ku të jone kërë fatë më full me bekimi ku me do në takëllë në të pastru në kërë fatë. Me bekimi? Po. Po në shamë së tijë. Kërë? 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 Dhe ty kom punë në avon. Bonjour! E kjo valajtin që kështë këtë vendin me thonë, kibi nevoj mu zgjënu, se tashim i bërshpje mu adagdin edhe shumë njerës. Tash për shamu, une, Bekimi, Sokolli. Kime Sokolli? Së shqiponi mu gjalli e, po, Sokolli ka një për një të radim, shqipon kështë të nadis jamën për gdhevë, si ledha tuta disa dhe kërë shumë i zhvillu, ma adin e të gjyshe fladin më adin një tonë, e tash adin jemi bërshumë pjësa e rusha ka orë, lana Bekimi që të rrenë ma shumë adin, e kështë që valdoj nuk për në nëzër shpia, adin e po minu nga me blini bërën se drejtë me thonë po vjeni i noti, orhoni me mri, orhoni, të lumi, ma toli prindit, orhoni që kë, e, aj me mri e me zhenu, jo kallin, e na me nejt me një banes në gusht, fakti not po mvjen, aj kërka nuk ka fare në krasi me Bekimi, aj Bekimi sa fare ti ka, aj që dhe një fjallat e lëpti mëjt me to, bile bile ka njëra asu për dina qërë me bo me to, pja jopim së kollit fare pjoja pa i shok vëtër, dhe sa të adin me vletë si se në adin, se po, që shto, e ju mjë thonë drejtë në adin shumë mirë po doknia, ku që kom përqen për që shradin krejtë, shumë që shradin sine, zë me pimo së përdani në shumë e kërë? Po në muni makjato. Po? Muni kopë. E që e të tuar kesh, për të mirë shkja. Kofë, makjato, janë gjësë në piqa. Kofë, makjato. A bëjnë marrë dhe të një? Kofë, makjato, janë gjësë. A ti e gruja shefit? Jo, vala e mdo me ta. A petë ku ka ndoje? Për kom për me lanë të? Për honin dhe? Dhi kofë, dhi uja, të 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 shka? Shumë e pëdogësh.
Faleminderit, Adina. Öyle bak. Şitti yoksa mulki şuna atı. Burayım boy muhabbet. Burayım boy muhabbet. Allah iyileşti. Burışımı bu muhabbet. Dört tekeni grupta mantı var kuştu. Çüt. Nid. Çıtmı da piye çatı. Çıkarını çıt taraf. Değilsem trullamı. Sa? Muymuş pahalı da jüri. Çıtı. Çürü çakı dalgı tutuyorum yani. Çürü de çürü kırpır deneyi yaptı. Çıtırma çanı çay. Çay ziyo. Başıyla seço. Mori ti bu arançaya martu ma? Şette, nu pahara inda çimi dite diçeme martu adı. Yam şumi, po vizra sadin, po univa mi se diçe şuna daya martu arı ve njerzit halva po shprejn interesime të shumë të dashurie. E për ti kërkosh. Ma shumi, shumi, po flasle ka, po flasle gjeluzia, te për tonë, po të po të të brin, dërgje gja gjeluzisa, po shë qërdel me një herë. Dy kafe, dy uja, edhe dy kafe tjera, nda që pjede të dëshka. Shkoj, ishte një natë të nëshme, a? Ahtë u valati, oj li. E që fa një kafe që aty, sa zemën, ja, ja. Me le, kom shumë nevoj me folj me ty visë, po s'kem pak në zonë, adin e qëta shri. Qarkula. Shqeta shpejt. Qëta shpejt. Qëta shpejt. Qëta shpejt. Qëta shpejt. Kuku, sëra zërsh, sëra zërsh, ti po skifaj, s'pa skifaj, skifaj, të djetë të bërë me politik, skifaj. Si të duke, mon, a, si thua? Po, jetë që është, dhe të kështu për një betë që bje, veç, po... Qa, qa, mele? Je, pak të la mërzi, a? Dhe se me bu jë, veç, a, kështu, se... He, shikote, mele, nuk është ferti të gjej këto fjanë nga goja e jyte, a? Pas gjithë pasaj që bëra të natën për ty, a? Jo, jo, o te, me bu jo gej, vish me këta, dhe që si... Dhe që këtyre për bidhja, pa që dure, a një ligjës. Ti lëmë këto mua, vete, se nuk na shpije mas kundë, a? Po, të, po, po, qashtu, dhe që ta po thëmë edhe ona, po i dhip! Shikote, muarem, kujtes, një fotokopiosh këto me rallë të gjitha, në dy kopje, edhe kujdes mos me përzihesh. Jo, ti këti kom dobi, ule këtu, këti kom qëkëshë, që të ki fjallive në ekonomikë rural për bujtësri, që të ki fjallive për energji, që të ki fjallive për asebe, vish këse, po s'ka më bëti mi ka dhuda, ko që ki punu më bëjsh. A se lje se pas shkonku e fjallive? Jo, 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 Së do është këtu me lënë në të kurë. E, një pak e një këtë përzihën, me një arë. Këse të sa shtirësh më modë politikë, katastë, në rëza, katastë, në rëza. Ska faj që atoj politikë o kurë, të notë, e qështë të marë. A i, ujde të marë të notëve qështë jetë këmë vetë. Ha, me les kini kombi, a? Mele, pe kimi e koni kombi? Nëse ju vino di me senevi që ju ap qita dhe shkoni e ko kombi një kaltë në rësht. Aj, kaltë? Kombit me kantare për pëknin, të pëknin. A, e lezi? E lezi, e lezi të vish po flenë. Ti depotet mo, si të bërë depotet rëtjani i zgjubit ja kristash, po dukë, unë më marrë me qështje kaptare. Po, depo, a një melet një maj edhe one? Ha? Një maj? Ani për dhe, për që ata u le tira, a thash, hajtë më mbi mu, qarështë, hajtë një mëmë qatë qatë kohë. E këse e kërë, ministri, ministri, për të një mojnë, ha? Jo, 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 unë kisha një takim bilateral me Elezin, së randa. Bilateral? Që ti bileta, për që e kërështë? Kanë që të pipunë të apetatë? Jo, së randa, bil... A me ka flasone, i ka marem, bashi marem. Qe, qo më shkërë, së qëtë këmë e ka të marje poshtë, dhe? Lita, një kafe nga duar tua e duar të shë, në?
4 si el tarea. Sfida, mundësi e sukseset e reja. Fal punës, angazhimit dhe besimit tuaj si klient. Por, një gjë mbetet e njëjtë. Ne jemi këtu për ju. Urime festat e fund vitit. Jene o njësha. Po heq oj dyshe. A gjatë në të pëshpirë në motia? Këme. A ta ti e pe i dorë, e pe i dorë. Ta me mene që pojnë gjimoj. Se më shvindi mu. A diti që ka bëm këtë farë mu. Më rogë, së këtë fajtë bashkë. Që në mëne që shi e rjellë, shokolata, bëmbanjërës, që po zërdinës. Më në zë namë në kisha, mëre. Bashkë një vjeta. Bashk, pra t'i gurë se në të kuka t'i shkare shpo fleta me naimet. Po kes po fleta të drejtë, kes të hapke që për shkelma. Bashk po këzora, valojmë për ty naima. Bashk po këzora, se t'i shkë shkë të taram me një të përkese në babës. Ma shumë e një në honë së të të. Ma e përkese, që? Po, ja ma shumë rënë me ty se me orhonin. Mire ki, mire ki. Kosta e tash? Cëllin, kush? Kej madhi, orhani. Te bekime, në zyre atyre. Va. Qani, se të vjen me folj me to. Njerë ke, s'ka e që me përgji me bekimin? O, ba! A që jam një, me të më pare me përthëm. Zot jam me, zot jam me. Eva të njoftoj, se i fturali a më tjetër në gjukatë. Hajnë me detë, alkohali ka bu t'i qka? Jo, një dhe mos për detë më të mëse, nuk pan të të qeni dhe këtë për. A, kjo pas ka bu t'i qka? Jo, do t'ket një qëqë. Fit Popaj, kunder Nita Alion Popaj, dhe di e i fturasit të shpitarë. Po pëse u në vo? Po bisedova me fejkë dhe tha se ti mund të ndimosh e cëmë. Kësë bërë? Bërë edhe mirë, por po që është bërë? Gjartë glove ka? He, faleminderit për konfirmim dhe mirë u pafshim. Pije këtë kafe, no e pafshim. Hajtë, hajtë. Pa që me foli me bab tonë, me dojnë shumë të i të bërë. Shkemi kingë. Shkemi kingë. Shkemi, me dhe me A monin ka kom që e nalë që djarë toni vlasa u ka vdel problem me ta. Jo mu, një për i shtim ka problem me këtë njeri. Demonstrat, ha? Ku jo në këtë? Ka ka mu, që ka qenë donë? Si nuk për të isha me shtetin, menje demonstrata. Shtu ka qenë 61, 74, 88, gjithë po në botë demonstratave. E ky, Rani, sa kepe dhe ka gjukë në demonstratën. Qashtë është. Me këqyrë hëllë hëllë në një penzion në takot. Nive, nipat e nipet, brrrr! Nipi, nipit, lale këtë baljenë se ka me të nëzonë taksiratin, ndoj la bushe. O, nuk ndanet kë, ujë ndanet kë nuk ndanet. Ka ka dajësis? Ka dajësis? Dore bërë nani se për ta ka bekimi shpulla, shkelë, me shkelë. Njo, rati da sërë për nëse mashtë. Që? Që ki përziti me bekimin? Që ka përziti me bekimin? Ka shkuj ka i nëzyre, frajë në shklop, nër tavullin e kanë zonë aty me pelë për dore. Jo, më të farë pelë, për të mundi kush ma e rusha një më konë. Që ka babës krejna? Ola, krytë më kakë putë. Marushe, e që ka bërë që ti Marushe? Biznes, shumë biznes mirë, a, dhe ka lirë në për kontratën në tavullin për rrimë. E që biznes, pre, hajvan, mërvesh. Kokoqë. Që ato palët, që ti kom pas donë në ty, që na i ka pas donë
i trashe neve. A për den që a kena kryptë që a kena nërejsh lokalin me mi këthy krejtë. Se të këthy, pëse që ashtu se që në konë paret e këtina, po të nonës teme, faktikisht të mijat. Qysh nonës teme? Nonës teme se ky baba i këti, i vogli, i ka morë pej nonës teme. Nona i ka morë pej meje. E baba ja ka dhonë këti, e kyna i ka dhonë neve. Po, e tash... Që ato po, do me thonë, une, cëllik, une, i ko morë pare të mija, që faktikisht i bjen me mi këthy, i ko morë pare të mija, ti me mi këthy mu, gjasht, 1850 euro. Kur njetë, kur, sot të kom jetën s'ti këthej, që vla, të lumi, falme të lumi, që ato vole mu? Asni cënë s'ta jopu! Që në mërë i jepi është njërësa jemë është! Njërësa edhe që ti voglushit është! Mërëtëm! Mërëtëm a mërë i ku! Këpër shtë e këti pasë në pikinë në nënës vetë, a e përmë bërë probleme më ndejë. Po, e përë përë më jakë shëtë të përë? Po, që dhe krypu? Po, e dhe ke krypu, fërë. Je bja përët. Po, ja kom dhonë, mëre? O, ja ke dhonë përët e nënës vetë. Ja kom dhonë, e që ato përët që mi ke dhonë, ti mi a dhonë. O, e, je bja përët, u shko ja marë papa të përët. Mos do të redash asë bre, s'ki nevoj, o, shantë, s'ki nevoj, asë nervës më bo. Edhe kur të këqysh, shok më rekjera, dhe që së është nevoj, edhe ja falim këtë parët, vesh pos me prishu jarani. Që e ke, kur jo? Qysh më rekjera, mos po bëjë, kore, shantë, mos më bënë, për shok, o, jarani kemi, ma të mirin është, ma i miri është. Nuk është të që ma i miri, asë jaran, nuk është po është balin. Po mirë dhe, e di, po që e që më folim. Uf, pa bre! Ne kine problem? Problem? Emnin e kom problem. Po të duhe leto, shkondroj në komun. Ne? Pa, ha? Po po një kofi që di. Uf, të mi... Dhe fam dirë. Tullum, pa të limino? Zjem. Se pare, pre një kakë nga. Nuk. Nuk të bërë të bërë. Piki. Të lomë bravë. Pas kara pak kaparat me lakua. E sa pare ki aty kështu me? Nësë me të rajt, hes të lomë në rrëth 2000 euro i kanë që. A i ban, nuk i ki kur ma shumë se 450. Uve, numra njerë. 600 euro, hajvan. Shant! Kumë po shkanë? Po, dhe që këshyra së nëse më do t'i shta, pak. Sta s'ka dhe vuj për... Uj, që po me po? Ti uj. Kose, nëse më thirë që tu për pare, që s'ti këmë dhonë, ma herët s'ti këmë dhonë, ku ka që se... Se pëjarëzën pa lidi. Që? Po, vjen mare, shoku t'një abut që është përpërë. Ti, ma të mirë mos mu përzi, heqen ka punë, e më shkëm i alë minja dy lopë që atje dhe bete ta më nështë. Krejt,
me ty. A je to mi čapka. Oh, kujam. Mikan mi shteli po. Sandra. Mikan mi shteli. Oh, kujam, dre. Uoves ki se luci, ga hyna ki se luk. Se pasha fëmit. Vës ti kisha vë ding gësht në matë çan kisha dhuri. Ai mira po dava ti na. Tash ku çka ka folse e baba për mua dhe për ty të na shpiu nuk, ky fal majmuni. Çka çka harosh, mos mos u shqetëso, hajde shkojmë bavë në çan. Dosh me kohë këna. Nuk ka kafe. Unë se të kohë. Kafe se hiç më. Ai ka gjë fil to. Do mirë ja bonë. Se u bu, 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 hajnë me të gjithë ka është ka e rasmi. Shumë jam në vazër, hanë, tepër jam në vazër. Sa thash, kur dhvitë në dryshoj pak si njeri, po s'po mojnë, nuk po mojnë. Seriozisht, shumë shtio. Nuk t'lion, nuk t'lion, a beson? Me dhjetë që me dhjetëra, me qindra herë këm provu, me ndru, u qeshen me nxenë si një shaftyra në shklave, dhe shasët, orë hanë, ti ki me qenë tjetër njeri. Po si t'vish këtu drecin probleme, dalin, Orhan, shëqar nuk kam unë. Qe, qe? Orhan? A me ndove? Për qka me rush? Për ofertën dhe. Ja, mu sot kërkosh ofertën. Ollum na. Sen, të shkam kujtove ta rush. Për me arme punu të une marketingur. A, marketing, na pomere, pompo, qëmko. Ma mirë fal me labinotin, me këtë madhe. Po që parë labinoti, ishë mua ati farë trullani, Alla Iler. Po, parë një, së parë një ibe, Arush, pësë... 3.000 euro e ki rogën, Urhan. 3.000 euro rogën? Po, veqë dosh me nejë 8 orë në zyre. Po, të shumë në problem 8 orë, plus për të se lo kesh ku gjë se thiri, prindina i vjen angazhote, i pastronë të enët, e to nuk... E, më falë, qka, tha që du të me punën? Marketing dhe? A, po, dhe marku, atë... Qka pi bjen kjerë në Shqipë? Reklam. Programi ekonomiko-propagandiste. Dosh me dalja dhe mi promovu produktet e babës. Produktet e babës me dalja me promovu armatim, kalasha me dalja. Mama biznes ilegal, krejti kum kryune, krejti kum pagu me tate, me rry, me uj, krejt to, ta shtu atë është me ardh që atë nëzyre, me nejt, të kom për balë pak. Këqyri, apë dhenë? Arush, Arush, ati qysh, tash mëne spëdi, këtë këtë më abet, po kjo punë që spëdi problem ka këtu pak, a dhenë, se... Po s'ka problem, se unë e kumë ditë që kur të këtëjna për Amerikës, unë e kumë ardhë këtu edhe kumë të këthuj ty, Orana, apë dhenë? Oj, nonë, bre që... Jeta po të balasta që e kam ne, që nga Arush kënej. Po. Tash ka kalu një kohë, a përdin, edhe së përdi që shme ka... Nuk jam vla interesu më për ty edhe qaq. Në që shta, Orhan? Po thom, nuk jam interesu më për ty më këshur vla, këshur ne ka tjera ka, së përdi. Kafja, edhe të më kohë mësë milion të gjona për mi aparat që një të përbjohëm, pa që... Ho! Qa i bone për të shqipë plasët? Mo, këti nga mi plasët, se me nga plasë dy bomba atomika në qëra, si u pësa ka sa një bomba atomika tjetër në sa një botë. E të nështë ma qa i botë qikër? E shko brej, e që mëni brej e mirat që më punë kjuja ko? Orhan, e të ma mirë banak, e të qëta shë vjen baba kjo si a jarë moshtë? Mit, të rusë sa ty, se të të këndë, të të këndë. Ino! Qënë të në kërë të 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 shqipë? Bute! Po bre, që do për këtë të faru, shqipë jemë! Kukuste mori! Qaj, po të të golla? Krejta! Qa, mërë krejt? Që që të një nga nuk që po! Zit! Që pa një kote dhe jetë ka të që po! Orhani, zdi shka ka për zitë! Orhani, se ke hira a por! Qinka jemë, pa që po që të ka po! Qërë gjë asy të avanturistit e... Qo bu qinka
probajte. Jo, pa je ti kananac, a? Kaj pojde? Ola benit, unë se di, nuk e di, qysh ki mund ti mi pështu shtira unë, po valoj si mi pështu uragane. Mi pështu unë ka shpia se ja ka njës du me uragana me, me fry fort. Ha, një shëtë të. Kaupo! O, rani, disha, disha. Ja për blu, po djegje edhe djegje qka dhe të barë. Po ma ka, ta të kom thomës me shërbyti si po për blosh. Ti, veç banak me lajt. Ua, nuk jam përblu mërë o banak. A rusha? Qa rusha? Kuku. E këto ku t'ka përblu? Qëndë që këtë gjallë atë Orhani? Mare Orhan patë këmë thonë nuk bën me shërbyti, pëse s'për shërbin këto, e se të rëmë. E, o jo, ka ta një vaj, ka ta një sërek, veç e thashu përblu kështë të dikë si metaforë. E, jo, nuk o si metaforë. Se me trafore ko bishtin vropa. Si kjo bishtin, jo bishtin, po veqe do t'i brina ku t'i dalim shtirak. Qa shtë të në shukri? Qa ki qi ka jam? O, Rani! Oho, koho, mare Orhan, po ke... Mare ti si ki as një apë që ke orë? Të ne pjerë. Po 5 minuta pu, da i ka unë e vina. Orhan, ko ka po e zinë zbita. Po për çka orë, ma ote dhja ma, për çka? Ej, ka dalin veç pak se une nuk pëlloj veç pak që ti kone. Se ka dalin s'po kuptoj veç pak, pritë pësëm ka dojnë se në vetat i që pëdu një atë që lu. Ja se s'po muj që ka ndohet bre. Ku kushtë të zonë ma të ljumë që i kone? Ha? Shtë të zonë e kërë e më një më një hara? Më të një kejt, rëni më të një kejt. Pa jeti hajvala të ka jeti. A të zonë, mundu shmëtime se të të famë qenit. Koko, po që në shërizi më rëna këtë mi, po që në shërizi me e le të rritni, ka le të arsyton rogën e vetë, se kështu ashtë të kur që në bëllë, unë atë të këllë rikolloj se bëllë kon një të amin që, le të që kam. A në thmina ullë, jesë. Se më rë që apohë. Se më rë normal, po është zote. Jo, besa, ajni normal, jo. Qëka i thonë të atë bikinit? O, më së fajt palidhje, po është zote. E, vedere, gjithimendi. Qëra për shë pas, dhe brez, dhe tjera, ere, jesë, dhe qëka për atë, që që shkollë për dhamë. Ja, unë e veç më që me thirë bikinit, jo. Qëtash? Bo, gu, bu, pa bire thira i doktor. Do të atë të goja. Ja, ja, saronga, më se thirë që i kam, le, unë e ndrejqë këtë punë. Ti e ndrejqë këtë punë, ajtë me është këndrejqë në në naime, Oj, ma, më se thirë po apin se në qëva shtatë zani e qëka po fali palidhe, nuk jam shtatë zani. Nije, nije, si jem shtatë zani, po a, që shtë të dojë zani, dorajë, kujtot, si jem shtatë zani, se me qëkëri po është barkin të goja. Je të goja, po pa, shpinet pa doja. Dhe në sanon, nuk ki nevoj me thirë kërkon. Nuk kam nevoj me thirë kërkon, që vishë pa që kam. Qëta në abdën, qëta që me një erë me thirë. Mistejk është kretë kjo punë, mërë një vesh. Nuk e kumlosh të abdonë, për e refuzova. Qësh e refuzove, shtë të një refuzove? Karandina kërës! Mërë vesh, mërë një vesh. Arusha, desh në më afru edhe une nuk pranova ndoshin. Arusha, ndosh një më afru. Morëm, shele gojnë, shele gojnë. Vërë hadë. Është të gjaura, u mërzit, u mërzit, për edhe është e kuptush, me dhoni isha mërzit. Po mërë një vesh, nuk o, asë shtë të dhani, asë dashni, da që s'plyrë. Po, Arusha, edhe është që me bona, me thirë bëkimin, a se s'ko dita është. Po dhe për bu, bu, o dhe kësha thirë, adin, bu kokë të pështë dëra. Zetër, me kësha thirë, me kime. A po largoni për që tuaj? Po, valla, se hi. Labinot, hajde qëtu. Qysh edhe në në mu largua? Edhe ti. Po, si la binodit, që ka bo? Që ka bo? Kom që ka bo? Po, rush. Prej sodit, ti e dashnori jam, për i nati të rhonë. Shë, a i më e nërmal, ti të konsideraj si, jo të konsideraj, për të kom si vlo. Si i motër, a i nërmal, ti dhe dhe bekimin e kom si boba, a i e mërë, jo si bo, po bobe, kom mëstini kom fjallë mo. Po, la binodit, kom që ka bo tëmë. Nëse ti nuk i thu këtëne që ti e dashnori jam, unë e kom i thonë babës që tim ke lonë mu shtatë zonë, a more vesh? A, bo, bërë, ku, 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 bërë